nuk u zhin jemi me doktoresh Albana Dakën, nuk do gatuajmë, ju thash, sepse gjërat i kemi gati, na kanë ardhur nga Fit Health, sigurisht gati gjithçka çfarë ne duam që t'ju sasit sot. Shiko. Tani kanë futur mik të fortë që këtë sallatën ta bënin të bollshme. Dhe po ti dash gjysmën. Kjo ha debat. Ose nuk do konsumosh fare bukë. Po një sekond tani, çfarë mund haun këtu? Ja, gjysmën e kësaj sallatës dhe këtë fileton, këtë gjoksin e pulës. Gjoksin e pulës, me të mbushur me kështu, me fruta të thata, mund ta konsumojmë. Po i cik në veza, jo. Nëse. Nëse s'kengur më njëzë, gjysmën e vezës. Sa të ndajmë në këtë halët tona, qëfar të hasë, është lufta për eshme, unë që gjithmonë dua ta kaloj pak kufirit, dhe doktoresh Albana që kujdeset për regjimin tim ushqimor, që thotë jo. Nuk do e kalosh, dhe është nga këto kështu, nga këto doktoresha që është e prerë me thik, nuk ka fare. Pa, nuk kam kështu alternativë. Shikoni, do ju japim tani në këto momente një regjim ushqimor ditor fillimisht, pastaj sigurisht ja vorin do keni mundësi ta ndiqni në kanalin tonë zyrtar në YouTube, një regjim ushqimor për një zemër të shëndetshme për cilën jemi duke folur. Dhe përpara se shkojmë atje, a ka një produkt se të pyeta për produkte të cilat ne shqiptarët e kemi në kulturën tonë të kulinarisë, që na dëmton, që thamë është mishi, ne ham gjithçka me mish, mundësisht me sa më shumë dhjam të jetë aq më i shishëm. Sa më shumë krip. Sa më shumë krip. Sa më shumë të pjekur, gjysmë i djegur. Mundësisht. Po një produkt ose një rutinë ushqimore që ne e kemi të mirë dhe mund të na ndihmojë ose që duhet ta kemi, ose nuk e di, domethënë ma shpjegoj ti këtë. Sa më shumë perime, dhe fruta. Që nuk e kemi ne. Nuk e kemi. Po mundohemi të adoptohemi dhe ta menaxhojmë, sepse edhe restorantet për hir të së vërtetës kanë filluar të gatuojnë pjesa më e madhe e restoranteve, sidomos cilësisht edhe shëndetshëm. Është vërtet. Një pjesë e mirë e restoranteve, kështu që po ngadal po ndryshon edhe kultura e ushqyerjes. Kemi produkt shumë të mirë, si që është vaj ullirit, po unë i thash edhe më parë, me ndyrna shumë të mira dhe shumë pozitive dhe për shëndetin e zemrës, por çdo ushqim, sa do i shëndetshëm që është, nëse kalon masën dhe ne marrim më shumë se ç'duhet, fillojnë problematikat. Pra, se përveç se vlerave që ne duhet i marrim ushqimit, padyshim marrim dhe një sasi kalorie. Dhe sasia e kalorive, që të mbajmë një peshë normale, sepse është pesha ajo pastaj që na jep problematika edhe në shëndetin e zemrës. Dhe statistika tregojnë që kryesisht sëmundjet e zemrës instalohen si shumica e sëmundjeve kronike instalohen në personat mbi peshë dhe obez. Pa. Pra, ka më shumë shanse për të sëmurur nga sëmundjet e zemrës një person që është mbi peshë dhe obez sesa një person që është në peshë normale. Prandaj, përveç se vlerave dhe të jeti shëndetshëm, ne duhet, po themi, të monitorojmë dhe nevojat kalorike të organizmit dhe prandaj një regjimi shëndetshëm kombinohet edhe me aktivitetin fizik, sepse dhe aktiviteti fizik ka vlerën e vetë, e sidomos në sëmundjet e zemrës, ka një rol kyç i cili minimalisht duhet jetë si pas OBSH-s 150 minuta në javë. Pra gati 30 minuta në 5 dit apo 25 minuta për 3 deri në 4 dit. Pra kombinimi pikërisht i këtyre të dyave, minimizimi i kripës në regjimin ushqimor, një gatim sa më pak minutazh, pra sa më pak ti nështrohe temperaturave të larta, jo të ham ushqim të djegur, aq më shumë do të kemi një organizëm të shëndetshëm. Prandaj thash që jo vetëm produktet, po edhe sasia e ushqimit ka rëndësi për të pasur edhe një peshë të menaxhuar. Unë kam shumë me rëndësi faktin kur shikuesi se sigurisht gjitha këto informacione që ne japin janë gjëra zakonisht shumë të rëndësishme dhe ta kuptoni vet. Por kur janë dy pika të cilat dua t'i ngulis shumë mirë tek koka e atyre figurativisht, që janë duke na ndjekur në këto momente, përsa i përket produktit që ne na bën më së shumti dëm që është në kulturën tonë kulinare, se për shembull ka vende të tjera të cilët mishin nuk e kanë kulturën e tyre kulinare, por ama kanë një gjë tjetër që i dëmton. Tek shqiptarët mishi i kuq me dhjam në gjell, në gjithçka që sa më shumë i gatuar me sa më shumë krip është dëmtimi kryesor. Dhe gjëja të cilën ne kemi të mirë, pra që mund të na ndihmojë, por sigurisht pa e tepruar, është vaji i ullirit, që na bën mirë për zemrën. Absolutisht. Tani, ndalemi tek opsionet që ne kemi për ditën tuaj, për një regjim ushqimor të mirë, të shëndetshëm,
për zemrën tuaj. Do fillojmë me mëngjesin. Të shohim se çfarë kemi për mëngjes. T'ju propozoj mëngjesin ditën e sotme. Ja të keni. Për mëngjes keni një omlet me perime, me një fetë bukë integrare dhe 4 deri në 6 arra. Që është sneku? Po, që është sneku më vetë. Zakonisht sneku i frutave, qofshin këto edhe fruta të thata apo fruta të njoma, duhet të jetë disa orë më pas vaktit. Pra asnjëherë pas vaktit, qoftë ky mëngjes apo drekt të hamë një herë frutën. Ashtu. Domethënë duhet kemi kujdes që sneku të jetë në mes vaktesh, pra 2 deri në 3 orë pas vaktit. Se ne kemi zakon pasi ham bukë i fusim i frutë në fund. Po, ose një sallat frutash kur jemi në lokal, ose, nga lokali. Po, nga lokali. Këtë keni nga lokali, thotë lokali. Shoh që omleta që kemi ne është e bërë me disa perime, ka asparag njëre para, po, pastaj ka kërpudhën, ka karrota dhe ka pomodorini. Ka brokoli. Edhe brokoli, po. Ka, nuk është e dua të brokoli. Ka i gjethe spinaqi, edhe për vezën do të thosha që personat po, që kanë probleme nga problematika të zemrës apo të yndyrnave janë një çik skeptik në përdorimin e vezës apo kanë ato pyetjet që a mund të konsumoj vezë. Padyshim veza ka një sasi minimale kolesteroli, është parë gjithmonë që ky kolesteroli vezës nuk është se na ndikon te kolesteroli total i organizmit kur veza është në sasi të moderuar, pra personat me yndyrna të larta 2 deri në 3 vezë në javë patjetër që mund t'i konsumojnë. Por nuk mund të konsumojnë vezë çdo ditë, sepse ka një rutinë njerëzit që thonë pa ngrënë vezë në mëngjes nuk ri dot. Unë do të thosha 2 deri në 3 vezë në ditë, në më fal në javë janë okay, por jo më shumë se kaq për personat patjetër që kanë yndyrnat e larta. Për një person që s'ka absolutisht problematika me yndyrnat, kjo mund të jetë edhe e përditshme. Nuk do të thotë patjetër në formën e vezës si ç'është e zier apo e skuqur apo e pjekur, por vezë konsiderohet edhe veza në një pastiç apo në një supë. Po, që është pjesë e një recete, po, patjetër që është pjesë e vaktit. Kështu që ne kemi një vakt me proteina, pra siç është veza, me perime, me padyshim me kërpudha. Kërpudhat, po. Dhe e shoqëruar faktikë vën dy feta, një fet duhet ishte. Me një fet buk në personat që kanë probleme me peshën, por nëse jemi në peshë normale dhe kemi një aktivitet fizik, pa tjetër që mund të konsumohen edhe këto dy fetat e bukës. Dy feta buke dhe integrale. Themi gjithmonë që buka të jetë me miell të plot, pra me miell integral dhe me fara, sepse sa më integrale të jetë buka, aq më shumë marrim nivelin e proteinave shumë të rëndësishme nga drithrat dhe kur është e shoqëruar dhe me fara dhe yndyrnat e mira që ato kanë. Në këta persona nuk duhet jetë pjesë absolutisht ajo që quhet buka e bardh ose bukës që janë hequr totalisht fibra dhe proteina dhe ka vetëm karbohidrate. Sa më e bardh buka, aq më pak fibra ka, aq më pak proteina ka, ka vetëm karbohidrate. Dhe rritja e nivelit të karbohidratave, sidomos kur kemi një po themi problematika të zemrës pas dekadës së 5 të 6, mund të fillojë dhe problematikat me atë që ne themi tolerancë të dëmtuar të sheqerit, pra mund të fillojnë dhe problematikat e diabetit dhe kombinimi i të dyave, një person për shembull hipertensiv, pra me nivele të larta të tensionit të gjakut apo me yndyrnat e larta, të kombinuar edhe me problematikat të sheqerit, potencon akoma më shumë problematikat e zemrës. Kështu që ne në regjimin e këtyre personave gjithmonë jemi me ato karbohidrate që ne i themi me indeks glicemik të ullët, pra me sheqer sa më të ullët. Sepse në shumicën e rasteve, në personat që janë instaluar këtë smundje, janë në dekadën e 5-6, pra fillon dhe në moshën e 3, kështu që prandaj jemi shumë strikt, jo vetëm me problematikat me yndyrnave, por edhe në problematikat me sheqerin. Okej, dua të të pyes diçka, sepse kemi arrat aty, po pastaj edhe fileto e pulës që ne kemi në drek, është me fruta të thata. Sa të rëndësishme janë fruta të thata për shëndetin e zemrës? Patjetër, fruta të thata janë një nga burimet kryesore të omega-3-shit dhe të elementëve të tjerë, siç është kaliumi apo minerale të tjera, të cilat janë shumë të mira për shëndetin e zemrës. Kështu që dhe kanë atë që ne i themi nivel shumë të ulët sheqeri, kështu që janë një nga zgjedhjet kryesore në këto regjime, por nuk do të thotë që nuk duhet kemi fruta të freskëta. Pa dyshim edhe një snack me fruta të freskëta me sasi normale, sepse ne vërtet themi të ham fruta, të ham fruta, po s'mund të ham një kile qershi për shembull, po them qershit për shkak se jemi në sezon.
dhe në gjithë tezgat e fruta perimeve shikojmë pa fund qërshi. Pra nuk mund ham, sepse pa dushim që frutat janë të mira, kanë fibra, kanë vitamina dhe elementet mineralet, por kanë një sasi të konsiderushme fruktoze. Kështu që edhe sasia e frutave, sidomos frutave të njoma, duhet të jetë në sasi të moderuar. Pra një tas, po them një tas supe me qërshi, apo një mol jeshile, mund tjetë një mezvakt tjetër. Por jo lëng frutash, që e kemi thënë, pra pa, jo lëng, ose në formë smoothie ku edhe fibrat janë të bluara, ose në forma ideale është fruta e plot për dyshim. Me gjitha fibrat e veta. Mirë, do me jepni pak grafikën e drekës, tani ju lutem, çfarë duhet, ose çfarë është propozimi ynë për ju sot, për drekën tuaj të shëndechme, për një zemër të shëndechme. Kemi një gjoksbule palëkur i mbushur me fruta të thata, kemi një salat jeshile të bolshme me avokado, me mix farash, si që janë liri, susami, kungulli dhe kastravec. Pa. Mirë është? Pa. E bolshme, thashun. E bolshme, sepse e ke kërkuar ti të bolshme, kështu që të ka ardhur një salat për dy veta. E mirë, e ndaj. Por salata është e bolshme edhe për shkak se gjoksi i pulës nuk është i shoqëruar me perime, për shkak se ka fruta të thata brenda dhe nuk ka, po themi, një shoqëruese, pra perime, për të mos shtuar kalorazhin. Ne në këto regjime kemi shumë të preferuar, siç unë thash më parë, mishin e pulës dhe peshkun, minimalisht 2-3 herë në javë. Por, pa dyshim, mund të kemi edhe dreka vegetariane. Që dhe thot që të kemi bishtajore, të cilat janë një burim shumë i mirë proteinash, pra ne në këto regjime fokusohemi në proteinat shtazore të thjeshta dhe në proteinat bimore, si që janë bishtajore, të cilat janë proteina shumë të mira, janë shumë të leta për të tretur nga organizmi, por dhe me shumë vlera për shëndetin e zemrës. Kështu që një drek, 2 herë pul, 2-3 herë peshk dhe 2 drekat e tjera të jenë vegetariane, është absolutisht një regjim i shëndetshëm. Kështu që ne kemi një salat jeshile, pra me gjitha ngjyrat, që unë thash që janë burim kalciumi edhe në momentin kur ne kemi hequr bulmetrat, gjoksin e pulës të mbushur me arra, me frutat thata, edhe të tjera. Po, nuk ka vetëm. Por, në qovë se do të kishim një frut që se kemi marë, po, mund të jetë një snack i vazditës, asë njëherë nuk mund të ishte me njëherë pas konsumit të drekës. Sidomos është një, do me thënë, një rutinë në shumicën e njerëzve, sidomos në vaktin e drekës, që sa po konsumojnë drekën, hanë edhe një frut. Fruti duhet të jetë largë vaktin. Do me thënë, nëse bëm një përlogaritje, i bie që nëse mëngjesin e hamë në orën 8, fruti duhet të jetë në orën 11-11. Sepse organizmi ka nevojë të përtyp dhe metabolizmi, po themi, të ketë ritmet e veta. Sa më pak të përtypim në gjatë ditës, prandaj ne themi që sa më pak vakte të hamë dhe të organizojmë gjithë kalorazhin ditor në një vakt, aq më shumë metabolizmi fillon dhe ngadalësohet dhe ngadalësimi i metabolizmit çon që edhe kur ne nuk marrim shumë kalori, i përkthen ato duke u zhvilluar shumë nga dalë, çon shumë kalori shtes, pra që nuk vije në punë dhe këto shkojnë akumulohen në formën e indit diamor. Okej. Okay. Mirë, shkojmë tek darka tani. Jep më një darkën pak ju lutem. Grafikën e darkës është shumë e thjesht, është edhe tradicionale si recetë, është burania e spinaqit me oriz integral dhe një fetë buk integrale, thonë i kam bërë. Pa. Në persona që kanë probleme me peshën, mund të jetë edhe pa bukën. Edhe pa bukë fare, ëh? Është një vakt i lehtë darke që mund të jetë edhe pa bukën, pasi edhe sasia e buranis është e bollshme, ka orizin që patjetër jep karbohidrata, kështu që mund të jetë. Ne përdorim shumë orizin. Po. Bëjmë mirë. E përdorim shumë. Do më thonë minimumi 3 herë në javë oriz ka. Orizi ka një, ato që ne i themi, në nivel të lartë sheqeri, kështu që jemi të kujdesshëm në përdorimin e orizit, e sidomos orizit të bardhë. Sepse sa më integral është orizi, edhe sasia e sheqerit që ka, del jashtë me mbeturinat ushqimore, nuk përthithet nga trupi. Nëse është integral, mund ta konsumojmë sistematikisht? Mund ta konsumojmë, jo më shumë se 2-3 herë në javë, padyshim. Dhe në këta persona që kanë probleme, edhe më pak, sepse mund të alterohen problemet e zemrës, edhe në problemet sheqerit, kështu që jemi të kujdesshëm, po gjithmonë i themi që drithrat edhe orizit të jenë integral. Po, legumet? Legumet? Fasulet, po, pa dyshim, kanë një nivel sheqeri, por duke qenë se kanë shumë proteina dhe kanë fibra, përdoren shumë mirë. Më shumë fasulet, bizelet apo thjerzat? Varet nga sezoni që jemi, thjerzat janë, po themi janë më të
më me vlera ushqimore, por kur ne jemi në muaj të verës, si që jemi tani, bizele dhe gjithë bishtajore të njoma, janë shumë... Që janë edhe më të freskta. Po, janë edhe më të freskta, janë edhe me nivelin e vitaminave, mineraleve në maksimumin e tyre, mund të jenë më të përzgjedhura se bishtajore të thata, si që janë thjerëzat dhe fasulet. Thjerëzat dhe fasulet, që janë pak më të thata, janë më të kështu. Shiko, jemi duke folur gjatë gjithë kohës për një shëndet të mirë të zemrës, ushqimi, regjimi. Mosha tashmë ka më rëndësi, apo është zhdukur ky niveli i moshës përsa i përket ne e përmendëm pak më përpara. E tham pak më përpara që jeni duke parë çdo ditë më shumë si mjek një nivel të ulur të moshës me të persona të cilët kanë probleme me yndyrën në gjak etj. Që janë, le ta quajmë që të çojnë fillesat e problematikave me zemrën. Po me problematika të mirë fillta zemrë. Është ulur mosha? Pa tjetër që është ulur mosha, sepse sa më i çrregullt stili jetës, aq më shumë ulet mosha për instalimin e këtyre problemeve. Dhe në gjithë intervistat që ju dhe në studio keni pasur me kardiologët, alarmi kryesor sot mbarbotror është që problematikat e zemrës po instalohen gjithmonë e në mosha më të reja dhe kjo i atribohet një stili shumë të gabuar të jetesës. Ai është kryesor, me sa duket. Pa dyshim që është rritur diagnoza, pra njerëzit diagnostikohen më herët, kontrollet rutinë që bëhen 6 mujore apo vjeçare i kapin problemet më shpejt, pra në fillesat e tyre, por pa dyshim që stili jetës është ai që po dominon sot për të filluar shumë herët problematikat me sëmundjet e zemrës dhe të gjithë enëve të gjakut. Kush është më rrezikshme, le ta quaj, ose më shpesh e shprehur tek njerëzit, tek shqiptarët, apo nuk e di, tek moshat, është bllokimi i enëve të gjakut apo problematika të mirëfillta me zemrën? Bllokimi i enëve të gjakut është ndër problematikat kryesore, sepse enët e gjakut fillojnë e mbushen me ato pllakat yndyrore që në moshat të reja dhe kur organizmi, po themi, nuk i ka ato amortizatorët, fillojnë dhe dobësohen me kalimin e viteve, kapen problematikat kryesore dhe sot janë rritur, po themi, edhe ekzaminimet invazive, si që është koronarografit, janë mosha, po themi, para moshës 50 vjeç edhe në meshkujt, kryesisht në meshkujt dhe pas instalimit të menopauzës, sepse femra deri në para se të instalohen menopauza, kanë faktor mbrojtës, lojën hormonale, që ndodh në femrat me një cikël menstrual të rregullt. Me instalimin e menopauzës, këto faktor mbrojtës ulen dhe në femrat në menopauzë fillojnë problematikat e zemrës dhe prandaj edhe kontrollet rutinë të kardiologu në këto periudhe rriten. E kuptoj. Faleminderit shumë që ishe në program. Faleminderit dhe ju. Është gjithmonë kënaqësi dhe e nevojshme të të kemi për të mësuar se si të ushqehemi, ashtu siç duhet, për t'i bërë mirë trupit ton, edhe jo për t'i bërë keq. Në fund të fundit, kam përshtypjen ushqimi është faktor i rëndësishëm. Nëse konsumojmë ushqimin e gabuar, sigurisht që bëjmë dëmtime. Absolutisht, që po. Nëse konsumojmë ushqimin e duhur, mund të rekuperojmë. Nuk padyshim, nuk ka ushqime çuditëbërëse, exact. Por ka një regjim ushqimor të shëndetshëm në gjithë dekadat e jetës që pastaj na jep frytet e veta që të jemi sa më të shëndetshëm dhe kur fillojnë problematikat me sëmundjet kronike. E vërtet shumë. Mirë. Apo zonë shëndetit të mbyllim këtu për ditën e sotme, duke i lënë takim doktoreshës sigurisht të hënën e ardhshme, ne do bëjmë një pauzë publicitare, pastaj do të rikthehemi, do shkojmë te këndi i bisedave dhe do të vijojmë me intervistat e ditës së sotme.